Përshëndetje të nderuar shikues. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka marrë vendim për kufizimin e shpenzimeve të fushatës zgjedhore për zgjedhjet lokale, të cilat do të mbahen më 17 tetor. Vendimi vlen për subjektet politike të cilat do të certifikohen nga ky komision për pjesëmarrje në këto zgjedhje. Partitë politike, koalicionet, nismat e qytetarëve e kandidatët e pavarur kanë kohë të aplikojnë deri më 16 gusht. Ndërkohë që periudha e fushatës zgjedhore për zgjedhjet lokale fillon më 16 shtator dhe përfundon më 15 tetor. Edhe në këto zgjedhje, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve do të veprojë njësoj, duke kërkuar nga Këshilli Gjyqësor të bëj verifikimin e kandidatëve për kryetar e kuvende në 38 komuna të vendit. Mira kandidat do të garojnë për të zënë ulse disa për kryetare të tjerë për kuvendet komunale në zgjedhjet e 17 tetorit, por emrat e secilit veç e veç do të kalojnë në lupën e Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Si kandidat do të certifikohen nga KQZ-ja vetëm ata personat që nuk janë shpallur fajtor me vendim të formës së prerë nga gjykatat në 3 vitet e fundit. Përveç Këshillit Gjyqësor, KQZ-ja do t'i drejtohet edhe PZAP-s, Ministrisë së Brendshme, AKI-s, Ministrisë së Jashtme, asaj të mbrojtjes e doganës së Kosovës. Këshilli Gjyqësor I Kosovës është një prej institucioneve pra që Komisioni Qendror I Zgjedhjeve do të kërkojë verifikim të kandidatëve në nenin 29 të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, respektivisht në pikën që theksohet se kandidat nuk mund të certifikohet një person I shpallur fajtor për vepër penale me një vendim përfundimtar të gjykatës në 3 vitet e fundit. Prandaj ne do të kërkojmë nga Këshilli Gjyqësor I Kosovës që të na dërgojë emrat e personave nga lista e kandidatëve nëse janë shpallur fajtor për vepër penale me një vendim përfundimtar të gjykatës. Për të zyrtarizuar gara e tyre të gjitha partitë politike, koalicionet, nismat, qytetare dhe kandidatët e pavarur, aplikimin duhet ta bëjnë në KQZ deri më 16 gusht. Pra, deri në këtë datë, subjektet politike, përveç që duhet të dorëzojnë aplikimin e tyre, duhet të dorëzojnë edhe listën e kandidatëve, qoftë për kryetar komune apo për kuvende komunale. Në 38 komuna, do tjetë kjo garë mes partive politike në tentim për të fituar qeverisjen komunale. Për KQZ-n është procesi I dytë zgjedhor që organizojnë brenda një viti, por I pari proces për kryetarin e ri. Banorët e shumë komunave të vendit tonë janë në hall me ndotjet e ambientit. Obiliqi që ndodhet jo larg nga kryeqyteti vazhdon të avuaj edhe mëtej ndotjen nga termocentralet. Ekipi jon ka qëndruar në fshatin Kryshec, ku ndotja ndihet shumë më shumë, pavarësisht se vitet e fundit janë kryer investime si nga korporata energjetike ashtu edhe nga ana e komunës. Pasojat e ndotjes, ato vazhdojnë t'i vuajnë në mënyrat të ndryshme, ndaj kërkojnë me ngulm më shumë vëmendje që situata mjedisore të përmisohet. Sëmundja e kancerit mes banorëve të fshatit Kryshevs të Obiliqit mbetet në shifra të larta. Thuaj se çdo familje në këtë fshat prej rreth 1000 banorësh e ka një të vdekur si pasoje kësaj sëmundjeje. Nuk ka familje, cilët do familje hapën e derën, e ka nga një të vdekur nga kanceri. Një erë e lehtë e shkakton këtë pluhur. Tjegullat e shtëpive tashmë kanë marrë ngjyrë hiri nga ndotja që leshojnë dy termocentralet, që për mes të ngjillit, tani e 50 vjetë, prodhojnë energji elektrike. Kjo deponi, e cila gjindet në brapa meje, është në fshatin Kryshevs të komunës e Obiliqit. E gjithë kjo ka ardhur si pasoj e djegjes e thëngjilit. Banorët e kësaj pjese ndihen të rrezikuar nga kjo deponi. Situata e rënd ambientale për gjatë dekadave të fundit ka bërë që shumë nga banorët e kësaj ane ta braktisin fshatin e shumë të tjerë të diagnostifikohen me sëmundje malinje. Të tërat mbulohen me hi. Është bërë një e padurushme, një jetë e padurushme në këtë lagje, por besoj se me ngritën e nivellit kësoj deponie, do të paracet problem për tërë fshatit. Nuk u doke fshati as fushkosova pe plonit. Unë e vetim kënë të veru delet që qëtu. Nuk u doke kur gjohic, një gull. Zyrtarët komunal deklarojnë se kanë një projekt për parandalimin e ndotjes. Projekti I zgjerimit të prizit të gjelbër
Njëkohësisht edhe Keku do të vazhdojnë me bankinën, e cila do të jetë edhe e pilzume, dhe mbrana bankine ata do t'i vendosin 4 rana druj dhe ne 4 rana në këtë pjesën tjetër, dhe shpresoj se kjo sa të pak do ndikoj. Komuna Obiliqit gëzon privilegjit të veçantë me ligjin për Obiliqin. Megjithatë, jo shumë përfitime që parashien me këtë legj për banorët e kësaj komune ndër vite janë zbatuar. Nuk është vetëm ambienti i ndotur nga i cili shkaktojnë rastet e vdekjeve në vend. Paradoksalisht, edhe pse qarkullimi i trenit është i rrallë e në shpejtësi jo të madhe, për shkak të mungesës së sinjalistikës së duhur, ka pasur shumë aksidente. Në tri vitet e fundit në tërë vendin ka ndodhur 71 aksidente me 5 raste të vdekjes. Një prej faktorëve kryesor të këtyre aksidenteve është mungesa e vendosjes së laurave në vendkalimet mbi hekurudh. Autoritetet i ia hedhin faj njëra tjetrës. Në lagjën përroj njelmet në Prishtin, përkatësisht rruga nga lagja Arbëria që të shpije për në zonën industriale, ka lënë në përhekurudh, por përveç sinjalistikës vertikale në vendkalimin mbi hekurudh nuk ka laur. Arsyetimi zyrtar është se për shkak të projekteve të ndryshme për zhvillimin e hekurudhave nuk janë vendosur laurat digitale, ato kanë kosto. Na kemi pos kontakte të vazhdueshme me infrakosin, atërë që ka qenë vetëm si një ndërmorje, e ta shqenë si dy ndërmorje, infrakos dhe transkos. Mirë, por ne, për thamë, jemi shkun ato që të mos bëhen për asy se vendosja rampave automatike, ko një kosto të bëhegit të mund, dhe ta shtë të investohet në një diçka që mas pak kohët dhe ndryshën aty krejt qasja, atëherë ne kemi shku me ato që është bazike dhe është e leqshme vendosin e shenjeve vertikali. Laura të vendosura nuk ka as në rrugën e vjetër të aeroportit ndërkombëtar Adem Jashari. Autoritetet e komunës së Fushë-Kosovës thonë se kjo është kompetencë ekzekutive e aeroportit. Sa i përket çështjes së laurave apo atyre sinjalistike që duhet vendoset të, në këtë rast të rruga e aeroportit ku është hekurudha, të thotë është e konfirmuar dhe e siguruar se kjo kompetencë dhe kjo fush i takon ekskluzivisht aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Me që është teritori i aeroportit dhe ato rrugë shfrytëzohen për aeroportin, atëherë aeroportit duhet merret me shënjëzimin dhe vendosjen e sinjalistikës në këto pika. Nga aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari përmes një përgjigje me shkrim kanë thënë se mungesa laurave në këtë pjesë është kompetencë e hekurudhave të Kosovës. Për shkak të mungesës së laurës, në tre vitet e fundit në tërë Kosovën kanë ndodhur 71 aksidente, ndërkaq 5 persona kanë dërruar jetë. Autoritetet kompetente, infrakosi, ka 3 ditë që RTK bën përpjekje të marrë një përgjigje, mirë po të njëjtit nuk janë përgjigjur. Nga policia e Kosovës kanë për të ditur për RTK-n se nga viti 2018 deri në vitin 2020 kanë ndodhur gjithsej 71 aksidente me tren, ku përpasoj 5 persona kanë humbur jetën, ndërkaq Prishtina dhe Feriza i prinë me numrin më të madh të aksidenteve. Ndrojmë temë të informacionit. Planifikimi hapsinor i tokës me interes të zhvillimit të buqësisë edhe më tej mbetet problem që pres zgjidhje. Mbi 150 banorë të fshatrave të Gjakovës përmes një peticioni kërkojnë përfundimin e komasacionit të tokave të tyre i nisur 35 vjet më parë. Si rrjedhoi e kësaj, asnjë banor i këtyre fshatrave nuk mund ta rregulloj dokumentacionin mbi pronën e vet. Islam Haqiu sjell detaje. Mbi 150 banorë të fshatrave Dobribare, Bërdësan dhe Vranis të Gjakovës tashmë kanë hedhur në nënshkrimet e tyre në peticionin përmes të cilit kërkojnë që me urgjencë të zgjidhen disa probleme jetike, siç thonë ata, të komunitetit. Ata thonë se problemi kryesor është mosprofundimi i komasacionit të tokave i nisur 35 vjet më parë. Si rrjedhoi, asnjë banor i këtyre fshatrave nuk mund të rregulloj dokumentacionin mbi pronën e tyre. Me 1985 ka filluar procesi, para mendoni ka njerëz që ju kanë vdek edhe gjyshi, baba, gjenerata tret dhe nuk kanë mundësi të afërmit i kanë shpërndam në përbot në qofë se dikush dënë me boni për këthim. Absolutisht është e pa mundur. Nuk mundet me boni ndërtim, sepse nuk ka pronë në emër në ti. Ky peticion ju ka drejtue edhe Ministrisë Bujqësisë, edhe Kryeministrisë,
edhe të kryetarit të komunës, edhe drejtorisë shërbime publike, drejtorisë bujqësisë, dhe do të vazhdohet deri sa të realizohet kjo çështje. E në anën tjetër, Gjevalin Nikol Biba, zyrtar komunal në Gjakov, thot se komuna disa herë është drejtuar Ministrisë së Bujqësisë lidhur me këtë problem, porse përveç premtimeve të vazhdueshme, problemi nuk është zgjidhur. Realisht na kemi formuar komisionin për kompensacion, kryetari i komunës, unë e kam kryesuar atë komision. Ajo që është sfidë është se Ministria e Bujqësisë nuk ka zgjedhur një operator ekonomik që marr me vazhdu punën e kompensacionit, që më bëjë rregullimi atë në pronave. Do thot puna me një fjalë është pëzëllu, edhe me formimin e këtij komisioni asnjë hap nuk ndërmarr përkundër kërkesave të vazhdueshme që u bën nga komisionet e mëparshme, po edhe ky komision që të fillohet me rregullimin e aty në tokave, do thot me kompensacion. Mirë, po problemet e këtij lokaliteti nuk përfundojnë këtu. Banorët po ankohen për mospërfundimin e rrugëve lokale, cilësinë e dobët të punimeve dhe mos trajtimin e ujërave të zeza. Probleme tjera kemi çështjen e kanalizimit këtu, në kanalizimin të po thuaj që kanë pjesë dërmuese fshat kanalizim, po kanë ujë të zeza hudhën në lumin bes. Kjo pjesë të shihet se sa shtëpia në anën tjetër po shihet prej këtu në drojve, po ka edhe shtëpi 6 shtëpi, 7 shtëpi në anën tjetër. Që është shtrumën zhavor, por nuk është shtrumë asfalt. Mandum një marveshtje për vazhdimin e financimit me fondet të Ministrisë Infrastrukturës. Nëse qeveria aktuale ka planifikuar si vjet vazhdimin e projektit të rrugëve ndublibare, atëherë jemi në rregull. Nëse jo, Kuvendi Komunal do të shiqoj mundësit me rishikim të fondeve që ti vazhdoj punimet aty ku nga ngelë. Banorët e këtij lokaliteti përmes peticionit të ngritur, po ashtu kanë kërkuar edhe ndalimin e qarkullimit të kamionëve me zhavor përgjatë rrugës Vraniç-Doblibare, rrugë e cila sipas tyre është duke u shkatruar akoma pa u përfunduar. Mbesim edhe mëtej në Gjakov, ku banorët e një lagjeje në hyrje të qytetit ka vite që përballen me problem të infrastrukturës. Ujrat e zeza dhe mëtej u apamundësojnë qytetarëve qëndrimin jashtë objekteve, sidomos gjatë muajve të verës. Kërkesat e qytetarëve për zgjidhje të këtij problemi kanë hasur në vesh të shurdhër. Në hyrje të qytetit të Gjakovës është lagja pika e zezë, banorët e së cilës po ankohen për mungesë të infrastrukturës rrugore e sidomos për mos trajtim të ujrave të zeza. Elvis Çava, banor në këtë lagje, thotë se në këto kushte është i pamundur edhe qëndrimin e bërë të shtëpisë, veçmas gjatë ditëve të verës. E, kena mungin që trupë, pipronin për në vjen era, që tash, këtë qëtu lagje shka merë, këtë që aty derdhe. Që të kusë të derdhë në to. Era, sa, që edhe për 90.000 që po duhen e po buhen, s'po kanë kujtes, mes mo, me minza, me sa, kena mo me nëjtë napot. Ti peshe edhe kanalizimin, si dalin balkon familja, kajtë kjo lagje, ka probleme, ka irna, ku më shumë atë tepër. Edhe një dyja me po, në midis qytetit, kjo të merë. Në anën tjetër, zyrtar komunal në Gjakov thunë se muaj më parë ka nisur asfaltimi disa rrugëve në këtë lagje. Mirë, po problem kryesor gjatë kësaj kohe po paraqet fakti se shumica e këtyre shtëpive nuk janë të legalizuara, po sa të zgjidhet kjo çështje do të fillojë edhe ndërtimi i rrjetit të kanalizimit, premton drejtori për shërbime publike Shkumbin Kastrati. Ne jemi në vazhdimsi në kontakt me drejtorinë e urbanizmit, e s'po i duhet të përmbyllet çështja legalizimeve dhe e zgjidhjes së problemit urban. Menjëherë pas kësaj, të gjitha segmentet të cilat do të futen në kuadër planit rregullues urban do t'i asfaltojmë. Mi po prioritet për këtë verë do ta kemi ndërtimin e kolektorëve, do thotë kanalizimeve në atë pjesë të rrugës dhe njëkohësisht ndërtimin edhe së rrugës. Sidoqoftë, banorët e kësaj lagje presin që së paku brenda këtij viti të zgjidhen shumë kërkesat e tyre infrastrukturore e në mënyrë të veçantë ndërtimi i rrjetit të kanalizimit, problem ky kryesor i tyre. E cimtutje, pavarësisht krizës ekonomike që ka shkaktuar pandemia, në Kosovë vazhdojnë të ngriten çmimet e artikujve ushqimor, derivateve dhe artikujve farmaceutik. Qytetarët kërkojnë uljen e çmimeve, ndërkaq që nga Agjencia e Statistikës thonë se kjo ngritje e çmimeve dobëson standardin e jetesës të ekonomive familjare. Pavarësisht uljes së pagave në pandemi dhe krizës ekonomike të shkaktuar nga koronavirusi, çmimet e produkteve ushqimore vazhdojnë të ngrihen në Kosovë. Çmimet e konsumit u ngritën në vlerë prej 2.6% krahasuar me vitin e kaluar.
përderisa shtrëngtim i theksuar varet tek vaji ushqimor me një ngritje diku 20.5%, pastaj derivatet me 19.9% dhe produktet farmaceutike me 1.9%. Ky shtrëngtim është i papërballueshëm për konsumatorët, të cilët kërkojnë ulje të çmimeve. Rrogat dihet çysh janë, a çmimet janë njëjta me Zvicër, me Gjermani. Po rritë çmimi kodjamin bile. Por të tjerat nuk posh. Për vaj po, është dikon 60 cent diferencë. Ndaj çmimeve të larta, të cilat po ngrihen çdo ditë, ka reaguar edhe kryetari i Shoqatës së të Drejtave të Konsumatorëve, konsumatori Selatin Kacaniku. Në këto rrethana, asnjë ngritje çmimi, as për 0.5% nuk mirëpritet dhe nuk arsyetohet. Prandaj qeveria urgjentisht dhe me seriozitetin maksimal duhet të reagojë. Ndërsa nga divizioni statistikave të çmimeve në Agjencinë e Statistikave të Kosovës thonë se në muajin prill ka pasur ngritje të çmimeve për 0.3% krahasuar me muajin mars të vitit 2021 dhe se kjo ngritje e çmimeve dobëson standardin e jetesës së ekonomive familjare në Kosovë. Gati prafërsisht gjysma e të ardhurave shkojnë vetëm për grupin e konsumit dhe kjo ndikon direkt në dobësimin e standardit jetesës të kuadrit ekonomisë familjare dhe ekonomive familjare në Kosovë. Aslani ka thënë ndër të tjera se në vitin 2020, kur u paraqit pandemia, pagat mesatare në Kosovë, sidomos në sektorin privat, shënuan rënje. E ngritja e çmimeve të produkteve bazë ka shkaktuar pakënaqësi dhe vështirësi në jetën e qytetarëve. Ekspertët vlerësojnë se këto ndryshime në çmime janë pasojë drejt për drejt e gjendjes së pandemisë. 40% e të ardhurave në ekonomitë familjare shkojnë në konsum ditor. Në tre muajt e fundit vërehet ngritja e çmimeve të produkteve bazë. Kjo gjë sipas njohësve të fushës së ekonomisë po ndodh si pasojë e pandemisë. Ish kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliu, thotë se rritja e çmimeve bazë për 1.2% në muajt e fundit do ta godasë edhe më shumë ekonominë familjare të qytetarëve kosovar. Është vërtet që Kosova pas pandemis COVID do të balafaqohet me pandemi sociale dhe ekonomike, në këtë drejtim besoj shteti do të gjejë mekanizma si të ndaloj rritjen inflacionit nga importi, si të jetë më afër qytetarëve dhe si të ketë prioritet politikën sociale. Dhe në këtë drejtim besoj që qytetarët e Kosovës janë të frustruar. Gërxhaliu konsideron se Kosova ka fuqi blerëse të dobët, por që ata po e kalojnë këtë krizë falë remitencave të bashkëdhetarëve. Duhet të analizohen modalitete si të mbështetë qytetari, si të ndalet hovi rritjes së inflacionit, sepse vërtet sa më tepër kemi inflacion, kemi fuqi më të dobët blerëse në Kosovë dhe tëra kjo gjeneron efekte negative që do të reflektohen edhe tek qytetarët, po edhe në ekonominë e vendit në përgjithësi. Pensionisti Hajdin Zeqiri është ankuar se me këtë rritje të çmimeve do të jetë më i kufizuar në blerjet që bën në market. Për çmime që janë rrit, ato nuk po pranojmë as një, po s'po kemë çare pa pranuar, se me një pension, çka mundesh njëri me bon? Kur gjës mundesh me marrë as shpenzime, diçka, as buks mundesh me hangër që duhet. Ndërsa Blerim Gashi ka thënë se ekonomia e vendit është e shkatruar, por që për shkak të krizës me pandemin, e sheh të paarsyeshme rritjen e çmimeve. Valla, jo për shkak të krizës nuk është arsyeshme, po që me bëllë ata i kanë interesat e veta. Po, ekonomia Kosovës është e shkatruar, është shumë, nuk besoj, po do të me mbjetu si që me bëllë. 20% të ardhurave në ekonomitë familjare kosovare shkojnë për konsum ditor, kështu tregojnë të dhënat e Agjencisë Kosovare të Kosovës, bazuar në raportin për rritjen e çmimeve për 3 mujorin e parë të këtij viti. Me vendim gjykate, ndërtesa e ish gjykatës në vushtri vendoset në nëmbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Rënimi ose jo i këti objekti u shndëruar në përplasje ndërmjet pushtetit lokal dhe ati qëndror. Në pajtueshmëri me nenet 3 dhe 4 të ligjit për trashëgimi kulturore, në listën e trashëgimisë kulturore në mbrojtjen të përkoshme, është shtuar edhe ndërtesa e ish gjykatës në vushtri. Kjo ndërtesë me karakteristika arkitekturale, historike, kulturore dhe shoqërore i takon grupit të objekteve me karakter publik administrativ. Ish objekti gjykatës komunale në vushtri i përket stilit të arkitekturës moderne të ndërtuar në vitin 1963. Ndërtesa është pjesë e kuadrit vizual të shumë llojshëm të qytetit që paraqet një ansambël unik të kujtesës së qytetarëve. Arkitektura e ndërtesës është integruar në hapësirën që e rrethon.
proporcionet dhe trajtimi arkitektonik në kohën kur është ndërtuar, ka paraqitur një qasje të re në arkitekturë që shprehet përmes përdorimit të teknikës dhe materialeve bashkëkohore, duke pasur parasysh se ndërtesa ka pasur funksion publik së bashku me postën dhe kinemanë e qytetit, ka qenë pjesë e përditshmërisë e banorëve dhe si e tillë ka definuar këtë hapësirë urbane duke diktuar vijat e ecjes dhe duke shërbyer edhe si pikë referuese. Trashëgimia kulturore është një vlerë e përbashkët e cila i parafron komunitetet, bën ndërlidhjen e ngushtë ndërmjet të kaluarës, të tashmës dhe së ardhmes dhe kontribuan në ringjallje ekonomike dhe shoqërore. Gjithmonë në harmoni me konventën ndërkombëtare, qëllimi i mbrojtjes së ndërtesës është definimi profesional i vlerave dhe rëndësisë që ka, si dhe transmetimi i tyre tek brezat e ardhshëm. Ndërsa, duke e rifunksionalizuar atë në bazë të kërkesave dhe nevojave të komunitetit dhe në shërbim të tij, sigurohet pjesëmarrja demokratike dhe qasja në trashëgimi kulturore. Kthehemi tani në kryeqytet ku punimet në përrrug nuk u shihet fundi. Tashe 3 vjet banorët e fshatit Bardhosh të Prishtinës nuk mund të mbjellin tokat e tyre si pasojë e mosmbulimit të kanalizimit. Sipas zyrtarëve të ujësjellësit rajonal, ndërtimi i infrastrukturës së kanalizimit është përgjegjësi e komunës. Megjithatë, komuna e Prishtinës ka zgjedhur të mos flasë për këtë çështje. Dikur këtu banorët e fshatit Bardhosh të Prishtinës mbillnin kultura të ndryshme, por ka 3 vjet që ata nuk e bëjnë një gjë të tillë. Janë rreth 500 metra ku përshkojnë ujrat e zeza nëpër arat e tyre. Ata thonë se vetëm janë vendosur gypat në fillim edhe nuk është mbuluar kanalizimi dhe kjo ka bërë që të vi deri te kjo gjendje. Edhe kanalizimi kur në req, këtu konë rruga e para po me konë, i kanë qitë gypat, na tonë anenaj nuk kina qasje, s'ka shonët me dolë me kerras, me traktoras, me kurgjo. A i thotë se përfaqësues të komunës kanë qenë dhe e kanë parë nga afër gjendjen dhe ju kanë thënë që e kanë përfunduar punën e tyre. Të komunës nga kanë thonë, ne kena kryu punën e tëne, kjo është uj vetëm i shijut. Kjo nuk është uj i shijut, po është uj i kanalizimeve. Edhe kjo punë, për më na mundësua neve, me i punua që ato e ora, duhet që kjo rrugë mu krye edhe kjo kanalizim mu përfundua njëherë për gjithmonë që shduhet. Për shkak të kundërmimit të aromës, Milaim Cakolli e thotë se çdo ditë se cili që punon ankohet nga shëndeti. Këtu kemi vështërsi të mëdha, nuk mund me punu prej enave, ankojnë pej kokës, pej lukthit, gjithë punëtor të ankohen, jo veçanë si person, po gjithë është problem me zhvillu punën gjatë ditës. Banorët e këtij fshati kërkojnë që të gjendet një zgjidhje për këtë problem me të cilin ballafaqohen. RTK ka bërë përpjekje që të marrë përgjigje edhe nga komuna e Prishtinës, por askush nuk është përgjigjur. Ndërkohë, Drejtoria Komunale e Kulturës përmes ngjyrave ka zgjedhur të na bëjë më të lehtë haosin e kryeqytetit. Me shumë ngjyra e figura të ndryshme, kënde të ndryshme nëpër Prishtinë kanë marrë pamje të bukur e atraktive. Projekti i jepi ngjyrë Prishtinës është mbështet edhe nga shumë organizata dhe ku janë përfshirë disa objekte dhe murale. Hall City sjell gazetarja jon Venera Gjorgjaj. Shkallët në Arbëri frekuentohen nga qindra qytetarë brenda ditës. Ato tashmë mund të jenë më lehtë të kalueshme, pasi derisa ecë, vëmendjen e merë arti dhe ngjyrat që janë përdorë aty e që japin edhe mesazh për mbrojtje të ambientit. Përmes projektit jepi ngjyrë Prishtinës, janë mbështjellë me vepra arti të bukura edhe shumë pjesë të tjera në qytet. Qëllimi ka qenë përveç ngjyrosjes edhe me i dhënë ngjyrë kësaj ane, ka qenë edhe me dhënë një mesazh për ambientin. Kjo është një pjesë, si projekt është pjesë e fushatës së BE-së për mbrojtje të ambientit, e që ajo ka qenë qëllimi që me u dhënë qatë mesazh. Na si Drejtoria Kulturës, tashe disa vite mundu me thonë, bashkëpunojmë ngushtë me institucione të pavarë, në këtë rast është organizata jo qeveritare qartë, qendra për artë, të cilën unë duhet me përmenë, sepse bojnë një punë tjarë zakonshme ekipe e tyre. Ata patëm fillu këtë projektin Meeting of Styles para disa viteve, për kjo vizatimet e rruga B, pas taj vizatimet të stacionit trenit, apo që me tona jo pjesa në lagjën Dragodan,
Pastaj me qartë dhe me thonë bashkëpunëtorë të ndryshëm kemi mëndu, kemi thonë okej, çka po bojmë pra që me po mënyrën se mi dhonë hapsirës sa ma shumë artë mënyrët e hinta e tjere tjere. Projekti është shtrirë edhe në pjesë të ndryshme të qytetit pasi janë gjyros shumë trapo, fushat e sportit e murale. Berisha thekson se Komuna e Prishtinës do të bashkëpunoj me artistë të tjerë për projekte të veçanta. Tuneli Kurizit në Lagjën Dardania është një pjesë tjetër që pritet të ndryshohet. Dikush po thot, a vetëm keni me ngjyros ato mure? Jo, nuk kemi me ngjyros vetëm ato mure, dhe me thonë, është suvatimi, fasadimi, regullimi, ndryqimi, të krejt, dhe pas taj, dhe me thonë, ka me pas ndryhyre në muret e tunelit Kurizit. Pra, është komplet renovim, edhe pas taj, sa që jemi kujdes, me mëndu edhe të gjitha, dhe me thonë, dyrt që janë aty, të adin dyqaneve që dalin mrapa, largimi i... apo jo në fakt largimi, po regullimi problemet ventilimit, sepse ne shpesher kur hi në tunel e dim këtë erën që cila kundërman aty për shkaku bizneseve e tjere, pra qëllimi është që me zgjidh një problem, sepse e dim që është i vetëm tunel në qytet Prishtinës. Tuneli i Kurizit pritet të përfundoj vitin e ardhshëm, derisa muralet do të ngjyrosen e dizajnohen në mënyrë të vazhdueshme. Të nderuar shikues, ne këtu po e përmbyllim këtë edicion për të takuar sot një javë me zhvillimet e tjera. Deri atëherë, miru pafshim.